Qytetarët e Tetovës të interesuar nga Gazeta Lajmë ndjehen tepër të mlefosur nga ofendimet që i kanë bërë krerët e BD-s në bombat e publikuara në rrjetet sociale. Banorët thonë se nuk e kanë pritur një nënshmim të tillë nga Ali Ahmeti dhe Musa Xhaferi. Disa prej tyre, sjelljet e njerëzve kryesorë të BD-s, i vlerësojnë si shumë të ulta dhe akuzojnë partinë e Ahmetit edhe për padrejtësi të shumta. BD-ja ka bërë shumë gabim të madh për tetovarët, se shqiptarët e Tetovës janë patriota për çdo gjë. Por ajo kujti si, ai vetë di. Sa më shumë e ofendon shqiptarët, përgjithsi, jo sa tetovarët, është një minus për BD-in. Do të vinë votimet, dënimin da e pranojnë. Kuri s'kom votu për BD-in e kuri s'kom se vetoj. Këtë me rena, me dalavere, nuk në interesojnë më ata, këtë që të qëtë partijës, BD-is. Mumë kënë bëhë direkt, mumë kënë bëhë hile, mumë kënë bëhë direkt. Qëtë BD-is. Njëni më ka vu një murë mas të shpia, kështë të utarifi, në debatës dhe ka gjithë, nuk më pranojtë në zirë, kështë debatë të shtulli dhe ka, thëtë të regulluna këtë punë. Mumë bënë hile atë, thënë se kjo në dritë të e në shtrimet. Ofendimet e PD-is, jonë shumë trona, se kanë miritu të tovarat që ata. Ofendimet që ka thonë, që me që atë pak në aprish qejfi, që kjo ka qenë krejtë. Kur nuk nga pëlqen ajo që kanë bo, ajo është diqka e ullët shumë. Përgjimet nuk më kanë pëlqie, atë reagimin që kanë bo ato si politikon, se që kështu bënd të edhe komunizmi dikur, për mënde i dol nami, u doqë. Banorët e intervistuar theksojnë se mbështesin çdo protest që do të organizohet ndaj njerëzve të partisë më të madhe shqiptare në Maqedinë e Veriut që ofendojnë dhe nënçmojnë tetovarët. Po, protesta jëmë i pari të dalet në protesta, i pari. Morë kemë shkuje pelekus, duhet a i ma atë qaju garniture e PD-is, nuk duhet ma, hiqë shtesin pushtet, se bol ma, qash 20 vetë njëri. Te BD-ja, te Ali Ahmeti, ama me këte që ka, që kimi ndigjue, besimi jonë, ka humë. Qytetarët e intervistuar janë të mendimi se pas këtyre ofendimeve dhe nënçmimeve të partisë në pushtet ndaj tyre, edhe selia e BD-s në Tetovë duhet larguar.